Që kemi bërë tradit çdo fundjavë këtu në Euronews Albania ne flasim me shkrimtar për botimet e reja dhe këtë herë në studio kam Flogerta Krypin, shkrimtare me librin e saj të ri 28 rrahje zemre matematikore. Flogerta, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit ju për ftesën. Në pamje të parë duket sikur ti ke bërë bashkë në këtë libër matematikën dhe dashurinë, por thonë që në dashuri nuk ka matematikë, dashuria nuk është ekuacion dhe kur flitet për dashuri nuk bëhen shumë llogari matematikore. Ti e fut edhe matematikën te dashuria, si te gjitha gjërat e tjera në librat e tu të mëparshëm. Unë jam ndoshta ndër të paktit e njerëz në këtë vend, se nuk mund të them në këtë botë, se bota është shumë e madhe, që e shikon matematikën si dashuri. Dhe mendoj që gjitha gjërat në jetë, po të shikosh me pak dashuri, i fillojnë të marrin kuptim. Mendoj që matematika është i vetmi vend ku ti mund të nisësh nga zgjoja. Nga zgjoja, mjafton një element, edhe ti mund të kesh më mirë ekuacione. Ashtu si është dashuria. Ta shohësh matematikën me dashuri është gjë tjetër dhe të llogarisësh dashurinë me matematikë është gjë tjetër ama. Pikërisht doja dilja. Por të arrish, do të thonë që matematikën ta përdorësh si njësi matë se për të matur dashurinë, unë mendoj që mund ndodhë në raste shumë specifike dhe ndoshta në mënyrë pak filozofike të parit gjërat. Në 28 rrahje zemrat për kryera matematikore, personazhi kryesor mendon që mund ta shikoj dashurinë dhe ta masi dashurinë pikërisht duke përdorur të gjithë elementet që ajo njeh nga matematika. Dhe në një pikë të vogël ose të madhe të librit, nuk di se sepse kjo varet gjithmonë nga këndvështrimi dhe i lexuesit, ajo e bën mat e përqafon personin që dashuron dhe në një përqafim që ai zgjat vetëm 16.8 sekonda, ajo rrit të numëroj 28 rrahje zemre. Dhe pikërisht 28 rrahje zemre, sepse ishte edhe data e linjës njeriu që ajo dashuronte. Pra matematika një farë forme mund të përdoret për ta matur dashurin. Problemi është se sa shumë imagjinat i besojmë ne matematikës. Njerëzit janë të nisur me idenë që matematika është një gjë vetëm eksakte. Por unë mund të them një shifër dhe me një shifër mund të krijojmë miliona ekuacione, mund të krijojmë miliona vlerë matematikore. Gjithçka që ne kemi dhe gjithçka që ne bëjmë këtë botë është e shprehur dhe është e vlerësuar matematikisht. Statistikat që ne bëjmë për librat, që ne po ndiqem me shumë kohësh e pak më përpara. Shkronjat janë tinguj, tinguj të cilët matën një frekuencë matematikore. Koordinata gjeografike. Çdo që në këtë botë mund shpjegohet matematikën. Problemi është që shumë pak njerëz e flasin gjuhën e matematikës. Problemi është që ti e ke futur këtë gjë kaq të ndërlikuar, saç është matematika për shumicën e njerëzve. E ke futur në një gjë akoma më të ndërlikuar siç është dashuria dhe je përpjekur që në të përmjet të dyat kryer letërsi. Në përmjet këtyre dy gjërave kaq shumë të ndërlikuara të krijosh letërsi. Por po diskutoj edhe para pak orësh në fakt me një mikë tim në fort mirë dhe po i thoja që unë besoj që filozofia dhe fizika janë shumë fort të lidhura bashkë sepse studiojnë qenë në materie. Fizika në perspektivën e ligjeve fizikës, ndërsa filozofia e përpiqet ta kthej, më thën, materinë në shpirt apo filozofike. Kurse dashuria të gjitha këto gjëra. Kurse letërsia dhe matematika për, janë vetëm vend si thash ku ti mund nisësh nga asgjë. Dhe unë pikërisht e shikoj dashurinë, besoj që dashuria lind pikërisht nga asgjëja. Sepse i ekzistojnë elemente të caktuara të cilat kompozohen brenda një gjëje, ti nuk do vetëm njerëzit. Ka ti ndon dhe natyrën, ndon dhe muzikën, ndon dhe kafshët. Domethënë dashuria është shumë element i gjerë. Nuk është e përcaktuar dhe kufizuar vetëm brenda një qenie. Prandaj unë shikoj dashurinë tek matematika dhe e kthej atë në letërsi, sepse njeriu mund ta masë dashurinë në forma të ndryshme dhe mund ta perceptojë atë ndryshe. Dhe shumë miq ose njerëz apo lexues të cilët e kanë parë këtë element në libra të tjerë, më kanë thënë shumë shpesh që për të parë ndonjë e kanë parë matematikën pak më ndryshe, sepse matematika është frika dhe gogoli i të gjithëve. Pra, dashuria në këtë element nuk është thjesht koncepti i dashurisë, është këndvështrimi, është mënyra se si ti e shikon një koncept. Dhe në këtë lloj aspekti e ka marrë dhe matematikën si dashuri. Ke marrë matematikën si dashuri apo ke marrë dashurinë si matematikë? Të dyja bashkë. Matematikën si dashuri e kuptoj. Ka njerëz që e duan matematikën dhe e shikojnë si dashuri. Dashurinë si matematikë, si e llogarit dashurinë? Po e llogarit me një buzëqeshje, me një formari, me një rrahje zemre, me një përqafim gishtash. Në format ndryshme. Na fol pak më tepër për librin. Si është i ndërtuar ky libër, Flogerta? Atëherë, të flasësh në mënyrën se si ti e shkruan letërsinë tënde, ndonjëherë më duket edhe pak cinike, sepse është e pamundur që të shkëputesh nga pjesa e vetkënaqësisë personale, se ky është një produkt që ti e ke nxjerr. Por ajo që do që mua më pëlqen këtë ky libër që kam shkruar në krahasim me librat e tjerë që kam shkruar është pikërisht struktura e tij matematikore. Do të thonë, edhe libri ka një strukturë matematikore. Absolutisht që po. Absolutisht që po. Jam munduar që ky libër të shikohet si një ditar i gjetur rastësisht diku nga hiçi, për një person që ti nuk e njeh as pak se kush është, për një farë mënyrë kthehet në qenien tënde.
personazhi kryesor i librit që është dhe qenia e cilës tregon librin, flet me lexuesin njësoj sikur ta ketë përballë. Në thjesht po bëjnë të dy një intervistë, ajo përpiqet të bisedojë me lexuesin. Edhe duke qenë se nuk e njeh lexuesin në vet dhe nuk e di se kujt do t'i bindë dorë ky dytar, ajo e mëron atë me emrin Murgu 16. Dhe me këtë murg ajo bisedon gjithë trishtimet që e ndjekin, duke nisur me dashurinë që ka për një person që është realisht inekzistent në jetën e saj. Po ajo përpiqet ta studojë atë si qenie matematikore dhe ta kthejë këtë qenie në dashuri. Dhe pikërisht prandaj edhe libri titullohet 28 rrahjet për krye matematikore dhe janë përpjekur fakt që paragrafin kryesor të libri ta kemi në pjesën e pasme të kopertinës që të cilin një farë mënyrë se çfarë kanë brëndësinë vet ky libër, dashurinë të kthyer matematikën dhe matematikën të kthyer në dashuri. Unë dashuroj matematikisht. Ja një fakt matematikor i lidhur me ty. Nëse përqafon dikë për 28, më falni, për 21.3 sekonda, mund të numërosh 28 rrahje zemre. Por nëse vendos dorën mbi zemrën dikujt, të duhen 16.18 sekonda për të ndjerë për të njëjtën numër rrahjesh. Ti njihe vetëm një lloj dashurie, atë të mishit, dhe unë isha diçka e paplanifikuar, e për këtë shkak ti kishe frikë nga unë. Më sakt nga gjëra që ti ndjeje kur unë u shfaqja njëtën tënde, dhe ti nuk dije si të reagoje. Nuk dije të fshiheshe, pra të shfaqeshe. Ndaj për herë të parë njëtën tënde, besovi që kishe takuar një shtrig, magjia të cilës qëndronte pikërisht në 28 rrahjet e zemrës tënde. Dhe nga kjo ne mund të kuptojmë shumë për këtë libër. Mendoj që është një paragraf që përfaqëson shumë dënjësisht edhe titullin e librit, por edhe mënyrën se si personazhi kryesor e shikon dashurinë. Pra këtë qenie mashkullore që ajo e ka njohur, e shikon pikërisht një element që ajo mund ta studiojë matematikisht dhe çdo komponent që ky njeri ka ta shpjegojë nëpërmjet matematikës. Nuk kishe frikë kur e shkruaj këtë libër Flogerta se ata që do ta lexonin nuk e kanë shumë qef matematikën dhe ndoshta mund të mos e pëlqenin strukturën matematikore të një libri. Se e bukur e letërsisë është që nuk ka rregulla, nuk ka ekuacione, nuk ka limite, nuk ka kufizime dhe prandaj ata që nuk pëlqejnë matematikën sepse i ka gjërat e programuara pëlqejnë letërsinë se është më e lirë. Nuk patë frikë kur e shkruajt apo e mendove kur e shkruajt se njerëzit që do të lexojnë këtë libër nuk do ta pëlqejnë pikërisht se nuk pëlqejnë matematikën? Sigurisht që frika ekziston, ne nuk mund ta masim dot lexuesin. Mund mendoj që librin në tërsinë vet nuk ka rëndësi ka matematikë brenda apo nuk ka matematikë brenda, para gjykohet në kopertinë, në titull, në të gjitha gjërat. Unë nuk nisem asnjëherë në letërsi me frikën. Nuk është se kanë vënë ekuacione aty brenda që duhen zgjidhur që të vazhdosh në kapitullin tjetër, jo, po absolutisht. Në pjesën e fundit të librit, por dikush është realisht interesuar, ekziston një ekuacion matematikor që duhet zgjidhur për zbuluar se ku takohen dy personazhet kryesorë. Pastaj bën shumë të vështirë në fund. Po fundi është gjithmonë besoj që më interesant për të gjithë. Nuk besoj që një shkrimtar realisht niset me idenë që nëse shkruaj këtë kapitull ose shkruaj këtë titull ose shkruaj këtë gjë, lexuesi ndoshta nuk do të tërhiqet. Unë personalisht shkruaj gjërat ashtu siç ndjej. Domethënë nëse letërsia më vjen në këtë lloj forme, nuk përpiqem ta strukturoj atë për të arritur më shumë tek lexuesi. Sigurisht që libri është për lexuesin. Momentin që ti e nxjerr nga laptopi jot, se sot kemi laptop, diku kishim ditarët, shtyp shkronjat, makinat e shkrimit, shumë gjëra të tjera, momentin që ti e nxjerr nga laptopi dhe dërgon tek shtëpia botuese, atëherë ti e ke vendosur që ky libër i përket lexuesit. Dhe kjo është e padiskutueshme. Por nëse ne do të shkruajmë çdo libër me bindjen dhe me dëshirën e madhe që kjo vetëm të pëlqejë nga lexuesi, atëherë realisht ne nuk po përballojmë letërsi. Pak nuk kshu e shikoj. Ne po përballojmë një produkt të gatshëm që mund të jenë dhe citate në Facebooku ose citate në TikToku dhe nuk kemi më nevojë për libra. Dhe prandaj nuk nisem me frikën që a do të pëlqejë titulli i librit, a do të trembë njerëzit se kjo ka matematik. Mendoj që letërsia jep njerëzve imagjinat dhe njerëzit që lexojnë letërsi din të kuptojnë që për te një titulli qëndron diçka shumë herë më e madhe se sa thjesht një titull matematikor. Pra duhet të qëndrojë diçka më shumë. Dhe në fakt që në kapitullin e parë se unë përpiqem ta testoj dhe lexues, rrjetet sociale i përdor dhe për këtë gjë. Është pjesë e marketingut, është pjesë e qenurit në botën letrare dhe që në kontakt me lexuesin. Kam hedhur fragmente të ndryshme të librit në gjatë periudhës që e kam shkruar. Dhe në fakt kapitulli i parë i librit, edhe pse është shkruar tërësisht në mënyrë matematikore, pra me elementet aq thjesht matematikës që ne mësojmë në shkollë, ka patur një feedback jashtëzakonisht shumë pozitiv. Dhe askush nuk është marrë me elementin e matematikës. Domethënë, e kanë zhveshur matematikën nga letërsia. Do të lexojnë atë që do në këtë. Absolutisht që po. Domethënë, edhe mund të lexohet pa i zgjidhur këto ekuacionet matematikore, por lexon historinë e dashurisë. Qëllimi kryesor i të paktën i romanit në fjalë nuk është që njerëzit të shkojnë drejt librit me idenë që do mësojnë pak më shumë matematikë se çka mësuar në shkollë, se kjo është gjë personale. Sigurisht kjo mund të bëhet pjesë. Nuk është ta themi që nuk është një libër ushtrimi matematik. Nuk është libër ushtrimi matematik, absolutisht që po. Ajo që un besoj që lexuesi shikon tek një libër
që ka disa të bëjë se ka dhe shumë lidhje ku ka element fizik, ku ka element sociologjik, ka element psikologjik, atëherë çfarë bëjmë për thrillerat psikologjik, që atëherë ne nuk po lexojmë librin se ka dhe letërsi dhe psikologji brenda. Sepse unë nuk marr vesh nga psikologjia, kështu që pse më duhet ta lexoj një libër që ose librat e verse që ndryshë librat policesk. Unë nuk jam polic, unë nuk lexoj librat që më intereson lidhje me krimin. Do të thonë njeriu kur shkon drejt letërsisë, sepse njerëzit që shkojnë për të lexuar letërsi janë njerëz që kryesisht e duan letërsinë. Unë nuk besoj që një njerëz i cili nuk është marr kurrë me letërsinë në jetën e vet, nuk ka lexuar kurrë një libër letërsie, është marr po flas shembull kotës, është shembull shumë banal, është marr vetëm me libra sporti. Nuk besoj që ai do të shkonte të merrte këtë libër, u çeka këy me 28 raj, ai se po e marr po ta lexoj se këy ndoshta ka këy pak sport brenda. Do të thonë nuk besoj se kjo realisht ky niset. Ai që lexon vërtet e di që letërsia ka shumë shumë imagjinatë dhe prodhon shumë shumë sa titulli i librit. Unë fat në fakt e shikoj më shumë si trik. Pikërisht kjo, letërsia ka shumë shumë imagjinatë se sa rregulla të shkruara dhe formula. Absolutisht. Her pas here, edhe në librat e tu të tjerë, ti fut element matematike. Pse kjo zgjedhje që ti bësh bashk një gjë të urryer si matematika për shumicën e njerëzve që duan letërsinë dhe një gjë të bukur si letërsia? E para, kjo është çështje shumë personale, sepse unë jam një qenie e kompozuar nga këto dy elemente. Do të thënë, unë profesionalisht jam financiare dhe dashuroj punën që bëj. Nuk është një punë që e kam zgjedhur nga halli, që hajtë të shuqyr zotit se ka një treg pune dhe mund ta gjej një punë se financiare ose mund të merrem pak me matematikën. Mund të them që nuk e kam studiuar matematikën vetëm sepse kisha frikë që nëse do merresha me matematikë, njerëzit do më urrenin shumë më shumë se ç'më urrenin realisht. Ju do ju dukesha shumë më shumë e çuditshme se ç'u dukesha në fillim, dhe kjo është një gjë që më ka stëpur për shumë vite kur e kam menduar se çfarë duhet studioj, dhe sigurisht kam parë dhënë perspektivës që financa është një gjë që nuk do të shkëpu si kur nga matematika. Ti e ke të lidhur jetën me Shqipra, apo nuk do? Absolutisht po, dhe letërsia në të njëjtën formë që qëndron matematika dhe financa në të njëjtën formë qëndron dhe letërsia. Unë jam e kompozuar nga këto dy qenie. Pra në qoftë se këto dy qenie jetojnë brenda meje, unë nuk mund të shkruaj një libër ku kjo pjesa tjetër e qenies time nuk është brenda fare. Elementë matematikës që janë brenda janë elemente të cilët vijnë nga unë. Por unë nuk besoj që realisht janë të rryera nga publiku, në thonjza apo nga lexues. Unë mendoj që janë thjesht pa kuptuara. Ne kemi frikë nga gjëra që nuk i kuptojmë, por kjo nuk do të thotë që ato të qija, dhe pikërisht kjo është një nga elementet që edhe personazhi kryesor kur bisedon me njeriu që dashuron, ai thotë unë urrej matematikën, është mbrojtja e parë që mos pa përmend matematikën sepse unë urrej matematikën. Dhe ai thotë, "Jo, thotë, ti nuk e urren, ti thjesht nuk e kupton matematikën." Pra ne kemi keshkë interpretim të koncepteve. Një gjë që të cilët neve na është ofruar si e pa kuptuar, sepse shikoj mësues të matematikës që hyn në shkollë. Unë nuk kam parë një mësues matematike, flas për publikun e Shqipërisë, i cili hyn në shkollë dhe është i lumtur ose hyn në klasë dhe thotë kemi për bërë teoremën e Pitagorës, që është gjërat më elementare që kemi mësuar në shkollë. Është shumë si matematikës shumë në shkollë. Oh, sot ka kemi për të bërë teoremën. Dhe... Më thënë, mënyra se si transmetohet matematika tek nxënësi, tek njeriu, tek qenia e cila porritet, është një formë të frikshme. Dhe kjo formë e frikshme rritet me kalimin e viteve, sepse ti nuk merr asnjë feedback pozitiv. Dhe unë mendoj që këtu nuk e shikon matematikën. Absolutisht, dhe unë mendoj që këtu qëndron problemi. Prandaj e kam përdorur realisht letërsinë për ta zbutur imazhin e matematikës tek njerëzit. Dhe përderisa kam arritur që njerëz të cilët e kanë urryer në kuptimin e plot fjalës matematikën, të më shkruajnë, të thotë që unë kam lexuar librin tënd dhe libri jot më ka bërë të kuptoj që unë vërtet nuk e urrej matematikën, thjesht unë nuk e kuptoj matematikën, do thotë që unë kam arritur qëllimin tim për të bashkuar dy qenie tërësisht të kundërta në atë çfarë jep nga jashtë, unë mendoj shumë të ngjashme me brendësinë e tyre. Shumë interesante. Do ta lexoj këtë libër dhe do të shkruaj nëse do vazhdoj ta urrej apo akoma matematikën. Çfarë po shkruan? Ke gjë tjetër në dorë pasi ky botim ka kohë që ka dalë nga laptopi jot, ka qenë në botuese, janë marrë botuesit me librin. Po shkruan diçka tjetër ndërkohë? Libri, fakt, po unë po shkruaj, jam duke shkruar një libër me prallla për Tim Bjer, unë jam bërë nën prej pak muajsh. Është një, unë kam treguar shumë prallla kur jam qenë vogël, madje mund të them që kur mësuesit më ngonin në shkollë, mësuesit kujdestar më merrnin dhe më çonin te klasat e tjera që unë të tregoja prallla fëmijëve të tjerë që mos bënin zhurmë. Më thënë e kam bërë këtë punë në thonjza pra shumë vite, sa që nuk e kisha menduar kur që letërsia ime më të merte një drejtim kësaj natyre, por mendoj që në brëndësinë e njerëzit kur kalon nga stadi të qenurit një qenie e vetme dhe trupi i saj prodhon një qenie tjetër, pak në flas në aspektin femëror, mendoj që ka ndryshuar diçka brenda meja dhe doja që Imbir të kishte një kujtim të pandryshueshëm në kohë për mua. Dhe ky libër prallë mendoj që një libër me prallë, nisur nga prallat që i tregoje djalit tënd. Që i tregoja Imbirit kur ai ishte akoma, do të them, në brendësinë time dhe në vazhdimsi, por nuk është është një libër që po e marr me idenë që sigurisht ai do jetë për lexuesit dhe për fëmijët e tjerë, do të them, nuk e po e shkruaj
me dashurin, me të njëjtën dashuri që kam për timbje, por shkruaj edhe për lexuesit, se momentin që ti jep lexuesit, atëherë është edhe për lexuesin. Aty nuk e futur kështu formulë matematike jo. Nuk mund ta premtoj. Por që paralelisht u marrësha duke shkruar dhe një roman të cilët mendoj që do më duhet goxha vite për ta shkruar, nuk mendoj që do jetë një gjë që unë do e përfundoj shumë shpejt, është Rrëja Katrore e Njerëzimit. i qënë ke futur një debati, flogerta që... është një debat që më më shoqëroj gjithë jetën, por kur tha ju dikush do ta bëj këtë punë, mua më ra për pjesë, kështu që besoj që lexuesi nuk ka një lëkurë pak më shumë me letërsinë time. Njerëzimit tani. Mendoj që e kam gjetur. E ke gjetur? E kam gjetur. Por që do e zbulojmë gjatë në vazhdimësi me librin tjetër. Jemi në minutat e fundit të intervistës dhe nuk dua të të lë të më ikësh pa të bërë një pyetje për sondazhin e diskutuam bashkë pak më parë, sondazhin e barometrit lidhur me marrëdhënien që kanë shqiptarët me librin. 74.1% e të pyeturve nuk ju kanë dhuruar kur një libër. 74.8% e të pyeturve nuk kanë dhuruar kur një libër. 74.8% e të pyeturve nuk kanë lexuar asnjë libër në vitin 2022 dhe 78.2% e të pyeturve nuk kanë bler asnjë libër në vitin 2022. Si ishte këto shifra të leximit në Shqipëri për Gerta? Personalisht si një njeri i cili të pak në pare shvite se kam që në Shqipëri, por dhe tani që nuk jam në Shqipëri, ka punuar shumë fort që libri të afrohet me lexuese, sigurisht jam shumë e trëmbur, edhe friksuar. Këto më unë do të thotë shifra alarmante për shoqërinë tonë, sepse ne jemi shoqëri e vogël dhe fakti që ne distancohemi në hapa galopant me progreson gjeometrik, kaq fuqishëm nga libri, do të thotë që shoqëria jonë po largohet gjithnjë më shumë nga kultura. Për mendimin tim, instrumenti më i lartë, i cili e mat matematikisht, realisht, kulturën në shpikërisht letërsia, leximi. Dhe fakti që ti shikon njerëz të cilët nuk blejnë libra, nuk dhurojnë libra, se të blesh ndoshta nuk ke mundësi, mundosh të gjesh nëpërmjet miqësh që kanë bibliotekë. Do të thonë këto janë shifra që ne realisht nuk i masim dot. Nuk i kemi të gjitha njësit matse për të matur. Ky është një sondazh online. Shumë, jo, është online, është një sondazh që është zhvilluar në gjithë Shqipërinë, është një sondazh që është bërë ballë për ballë dhe i ka të ndara kategoritë për grupe moshatare. Okej, kisha kuptuar, mendova se ishte zhvilluar gjatë pjesës në rrjetet sociale, okay? Mirë, statistikat për ata që nuk kanë bler. Që ti e the që ndoshta nuk mund t'i blenë, po ata që kanë lexuar janë 74.8% që nuk kanë lexuar asnjë libër. Ajo që do të thoja është pikërisht kjo që këto mund t'i kuptoj të gjitha. Domethënë këtë pjesën që sapo i përmend mund t'i kuptoj, por fakti që nuk është lexuar nga një përqindje shumë e lartë për një periudhë gjatë, domethënë që jemi në fund vitit 2022 është realisht shifër alarmante, por duhet të përmendim edhe faktin që po jetojmë në kohë të vështira. Kohë të vështira të cilat lidhen me kushtet ekonomike, kryesisht kushtet politike, kushtet sociale ja që janë në të gjithë vendin. Kjo për mendimin tim nuk është justifikim. Unë e shikoj letërsinë realisht si një strehë, edhe nga gjithë këto problemet që neve na shoqërojnë. Mendoj që thjesht njerëzit kanë humbur interesin në tërësinë e saj, sepse gjërat janë bërë aq të thella dhe aq të ngurta në shoqërinë që neve na rrethon, saqë ti kushtosh kohë një libri, përveç asaj që është jashtë mode. Do të thonë duhet ta themi me zë shumë të lartë, të lexosh një libër është jashtë mode. Është jashtë mode që të lexosh një libër tani. Është jashtë mode sepse ne jemi shoqëri fasade. Edhe më vjen shumë keq që e them këtë. Mjafton të dalësh një xhiror në rrugët e kryeqytetit, nuk po futen fare në qytete të tjera sepse nuk i njoh dhe nuk dua të flas për gjëra që nuk i njoh, por rrugët e këtyre qyteteve ku kam kaluar pjesë më të madhe të jetës, mjafton që të dalësh dhe të shikosh, të gjithë njerëzit duken perfekt. Çdo gjë, nuk si nuk pash një gocë që ka një pushë në fytyrë. Si nuk pash një njerëz që duket ja ka keq. Janë gjithë perfekt. Një shoqëri që duket gjithë perfekt nuk mund të lexojmë libra. Sepse janë ai shumë përkushtuar ndaj të dukurit perfekt sa që ti nuk mund të kesh kohë të lexosh. Dhe në momentin që ti nuk ke më kohë të lexosh, unë mendoj që ti ke ndaluar realisht të mendosh, sepse leximi për mua është shumë i lidhur me mendimin. Sigurisht, rrjetet sociale, zhvillimi teknologjik kanë ndikuar në distancimin e njeriu me librin, me gazetën, me revistën, por po dëgjoj, është thelluar jashtëzakonisht shumë. Dhe kjo është e frikshme. Edhe në vende të tjera, për shembull ti jeton në Gjermani prej disa vitesh, edhe në Gjermani të rinjt kanë rrjete sociale, kanë Facebook, Instagram, Twitter, nuk e di. Por kanë edhe shumë biblioteka, kanë edhe shumë librari. Më vjen shumë keq që e them. Unë në të gjitha qytetet e Gjermanisë kam patur fatin që jetoj në shumë qytete të ndryshme të Gjermanisë, tani edhe në Angli për shkak se jeta ime është ndarë mes këtyre dy shteteve. Në çdo librari po të shkosh, minimumi gjen 10 njerëz brenda. Në librarin më të vogël, në bibliotekën më të vogël, në qytetin më të vogël, qytet minimumi gjen 10 njerëz brenda. Sepse në çdo zonë ku jetojnë njerëz, ka ku ka shkolla, ka biblioteka dhe librari. Librarit nuk janë thjesht vend ku blen librat, janë vende të cilat kanë kafe, të cilët ulesh, mund ta lexosh librin, mund të shikosh
në pjesë më të madhe që un kam parë shoqërinë gjermane të paktën, që e njoh pak më mirë se shoqërinë angleze, njerëzit nuk shkojnë direkt ta blejnë librin. E marrin një libër, ulen tek ai koltuku, i lexojnë 5 faqe dhe nëse shikojnë që ky libër i tërheq, atëherë e blejnë. Nuk blejnë një libër siç blejmë në Shqipëri. Po, është... Ua sa i bukur ky, pas ka një kopertinë shumë bukur, hajt po e blej këtë librin. Nuk funksionon kështu shoqëria. Është mungesa e institucionit. Mungesa e librerive dhe bibliotekave që ndikon apo është edukimi që marrin që në shkollë, në familje, në po, këto janë elementë plotësuese, këto janë elementë plotësuese. Kemi familje në të cilën nuk është lexuar fare dhe fëmijët e tyre janë dashuruar me librat dhe kanë kthyer librin profesion në fushat të ndryshme, se edhe momenti që merresh me gazetari merresh me librin. Nuk është të thënë në gjitha fushat që ti zhvillohesh dhe në këto fusha ti merresh me librin, thjesht merresh në një profesion të caktuar. Ne kemi pa interesim nga ana shkollës. Kemi pa interesim nga ana prindërve dhe pasaj kjo shpërbëhet në shoqëri dhe mungesa e institucioneve e thellon akoma më shumë këtë gjë. Më gjej një vend ku njerëzit mund të ulen dhe të lexojnë një libër qet, ose mund të rrinë kur nuk janë në këtë vend, u shikoj vetëm kafe, loto, parukeri dhe baste. Që kanë qenë dikur edhe mendoj që do kthehen prapë shumë shpejt. Do të thonë këto kanë qenë vetëm gjëra që kanë parë ndër vitin në Tiranë. Tani janë ndështuar edhe kullat e më shumë bukura. Do të thonë kemi shumë të larta. Por që unë nuk kam parë asnjëherë, këtu ne nuk kemi një librari tre kaçe. Deri për para pak vitesh kishim asnjë librari dy kaçe, është bërë për të parkim vetëm një. Librari dy kaçe është çesharake ta thush. Tani imagjinoje pastaj të kalojmë në fusha më të gjëra. Është qartë. Flogerta, unë të falenderoj shumë që më erdhe në studio. Falenderoj edhe unë për ftesën. Librin tënd dhe besoj do rish deri për panajer. Mund të gjejmë. Po, do jemi përgjatë këtyre ditëve sigurisht në panajer. Jeni të ftuar gjithashtu edhe ditën e nesërme tek Qendra Kombëtare e Librit, zhvillohet edhe promovimi i librit. Ky libër në fakt është produkt i çmimit që fitova nga Qendra Kombëtare e Librit për krimtarinë e re shqiptare dhe sigurisht që aty do të merrte dhe promovimi i librit udh për herë të parë për lexuesin, por gjatë ditëve të panajerit do jemi patjetër, domethënë pjesë lexuesit në stendin përkatëse. Kështu që do të keni mundësinë ju që u kuriozuat nga kjo bisedë, të takoni Flogertën edhe në panajer për të pyetur më shumë për mënyrën se si zgjidhen ekuacionet matematike në këtë libër.